Deri në fund të këtij viti presidenti francez do të ketë kontrollin mbi çmimet e energjisë elektrike në vend. Ky është premtimi publik i Emmanuel Macron, i cili ka zgjedhur të mos jap detaja për hapet që do të ndërmarrë de reprendre Kreu i shtetit tha se pronësia shtetërore e ndërmarrjes së DF dhe centraleve bërthamore të Francës Do të ndimon të në arritin e këti objektivi, si pas makro, ka një pikë që është shumë e rëndësishme për konkurencën e vendit dhe ajo do të bëhet e ditur në muajnë të torë. Pikërish në këtë moment do të fitohet edhe kontrolin bitëshmimet e energjisë elektrike që aroja i, dërsa prezentoj një plan shumë vjeqar me disor. Presidente e theksoj se këj vendim është i vleshëm për familje dhe bizneset, dërsa kontroli qeveris në sektor do të jeti shtrirë në nivel kombëtar dhe europian një zyrtar i Elizeth tha se kjo do të arrihet në përmjet një ligje për energjin për të vepruar për faktin se qmimet e gazit kanë fryrë qmimet e energjis elektrike në Europë dhe veçanërish në Francë si pasoj e luftës në Ukrajin në një vend që po investon shumë në energjin bërthamore për të kufizuar emetimet e saj, masat në planin shumë vjeqar të tranzicionit të gjelbër përfshim përfundimin e termocentraleve me qymyrë në vitin 2027 duke inkurajuar francezët e heqen dorë nga motorët termik për automjetet elektrike dhe duke promovuar pompat e nxehtësis si një mënyrë për të ngrohur shtëpit. Qeveria kishte thënë tashmë se 7 miliardë euro të tjera do të liheshin më një në projekt ligjin e buxhetit 2024 për investime miqësore me mjedisin, të financuara duke hequr disa nga lehtësitë tatimore që industritë marrin për përdorimin e karburanteve fosile. Macron tha se qeveria do të kërkojë industrisë së karburantit të shes pa fitim dhe do të japë 100 euro ndihmë për punëtorët më të varfër që përdorin automjetin për të shkuar në punë për të frenuar në këtë mënyrë ndikimin e inflacionit në familje